se joacă. Olisi, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, përshëndetje të dashur miq. Këtu ndodhemi me Olsi Saidi, i cili për të gjithë njihet si Olsi Tatu, për vetë shkakun se ka 9 vjet, të cilën zotëron klinikën e tij të tatuazheve. Dhe me kreativitetin e tij dhe me aftësitë e tij, ai krijon gjëra shumë të bukura në trupin e njerëzve. Olsi, si je? Mirë, faleminderit juve. Mirë. Atëherë, për të gjithë ju që nuk e dini, Olsi është nga Bulqiza. Dhe do na tregoj pak më tepër për jetën e ti në Bulqiz dhe ardhjen e ti në Tiranë dhe të gjithë nga ka lindur pasioni jot për tatuazhet dhe ideja për të hapur një klinik. Unë nga Bulqiza kam ikur që pas përfundimit të shkollës 8-vjeçare, dhe do vazhdova shkollën e mesme në Golem të Durrësit. Pas përfundimit të shkollës mesme u gjenda përballë kësaj pune. Nga Bulqiza normalisht ka kujtime shumë të bukura, një fëmijëri shumë e bukur, është një harmoni ndërmjet gjithë fëmijërisë. Është një vend i vogël, një vend që lë shumë rresa. Olsi, le të kthehemi pak në fëmijërinë tënde dhe në kohën kur ke jetuar në Bulqiz. Mund të na përfesh pak diçka më tepër për jetën tënde atje? Si çdo fëmijë apo si çdo një individ i lindur në fshat në Valikat, në që kishte pak si të rëndësishme për ta theksuar Olkeri. Ka kujtime normalisht vëxha të bukra. Jeta në fshat për mua shumë e bukur. Mbi gjitha, unë admiroj fshatin tim. Mos themi që është fshati më i bukur në atë zonë. Pas përfundimit të shkollës 8-vjeçare, normalisht si çdo i ri që merr iniciativën për të studiuar jashtë qytetit të tij, unë u largova drejt Durrësit. Por duke mbart me vete gjithmonë shumë kujtime nga fëmijëria, shumë alegri apo shumë gjëra të bukura që është vështirë të harrosh. Kthehesh më në Bulqiz? Normalisht, minimalisht çdo muaj unë vizitoj. Patjetër. Po, e ke pasur të vështirë, domethënë fillimet e tua në Durrës, siç nuk ka dhe më pas në Tiranë, për të përshtatur me jetesën këtu, pasi Bulqiza diet që është një zonë e vogël. Është në relativisht në atë moshë që kam lëvizur është thjesht të adoptohesh apo të përshtatesh me ambientin. Normalisht kur ke edhe përqarë të miqtë mirë. Ti tani ke shumë vite këtu. Po, patjetër. Dhe si të ka lindur kjo dëshira për të marrë me tatuazhe ose kush ka qenë shkëndija e parë? Pasioni për pikturën ka qenë që i vogël. Por duke marrë parasysh mënyra se si vjen jeta, por e thana të jetës gjendet përballë një profesioni që ti e admiroje ose e ëndroje dikur. Dhe pa shkas pjesës që gjendesh përballë profesionit, gjendesh edhe përballë një rrugë karriere apo një rrugë drejt suksesit. Do më tregosh pak për hapjen e klinikës në fillimet e veta, do më thëmë. Si ka lindur ideja? Si çdo iniciativë, apo si çdo biznes, logikisht ka vështësitë e veta në nisje. Ose më qartë, më themi, kur niset diçka, nuk dihet se si do të jetë e ardhmja. Por përkushtimi dhe dëshira ka qenë maksimale. Fal përkushtimit dhe dëshirës, gjërat arritën hap pas hapi që vin këtu. Normalisht në fillim unë ishte diçka të vogël, diku prej 9 metra katror, dhe për shumë pak vite arriti në këtë që është sot, që është gati 150 metra katror me një staf prej 9 artistash. Pra është edhe vetë kur kthen kokën pas dhe shikon se si u ngjiten hapat një pas një të duket pak si ose shumë e vështirë ose e pabesueshme për një kohë kaq të shkurtër sa ne arritëm në këtë pikë ku jemi sot. Do më tregosh pak për ambientet e klinikës? Si po e shoh që është gjithçka. Në këtë ambient e kemi një gjithë alkeri. Alkeri është? Alkeri është një kopyre të ujë. Përshëndetje Olker. Lorena. Olker, mund të më tregosh diçka më tepër për vllain tënd Olsin, as çik shefi i rrept, vërtet më i cit? Ai nuk është as pak i rrept. Para si gjithë shefat, por është zemër mirë, është fundore. Është pse? Edhe king. E kemi më rrallë.
Pak më parë po të shkoja që po punoja këtu. Mund të më tregosh diçka më tepër për këtë? Faktikisht ky është një maori. Mund të më tregosh çfarë kuptimi ka? Faktikisht ky është stil maori, i cili ideal i ka ndërthurur në ato disa kuptime që ka të bëjnë me luftën, me jetën, me disa gjëra që ka kaluar ai dhe me familjen. Familja dhe pretendon të qëndrojë mbaj çik sekrete. Po, përveç tatuazheve, me çfarë tjetër merreni këtu në klinik? Unë merrem edhe me piercing. Aplikojmë edhe seancën e laserit për heqjen e tatuazheve, por kryesisht me piercing. Po kush është kërkesa më e madhe? Njerëzit këtu vinë më shumë për tatuazhe, për piercing? Jo, njerëzit më shumë vinë për tatuazhe, në por ka edhe shumë femra, zakonisht femrat e preferojnë piercing. Kush është tatuazhi që ke bërë më shumë herë që e prapërqen njerëzit? Jo, ka shumë tatuazhe, të cilën s'mund t'i specifikoj. Janë më shumë shkrimet, figurat? Janë të ndara, dishëm. Shumica e femrave zakonisht preferojnë gjërat e vogla si tek shkrimet, ne shkë preferojnë gjëra më të mëdha. Maori, çfarë do më shkonte mua? Çfarë më sugjeron? Ty do të shkotem që nga deti në yll deti, sepse shumë faleminderit Alger, të uroj punë të mbarë dhe shpresoj që të dalë tatuazhi sa më i bukur. Faleminderit juve, ju uroj sukses. Mi pash. Përshëndetje. Përshëndetje, si mund? Atëre këtu ndodhem me Florin, i cili është personi që merret më shumë me prezantimin e tatuazheve, kur njerëzit vinë dhe interesohen. Do më tregosh diçka më tepër se çfarë kërkojnë më shumë klientët? Po, më saktë kjo është këndi i punës, domethënë kompjuteri i punës, me të cilin përgatisim dizajnin që tatuazhit të vazhdojnë procesi i tatuazhit domethënë. Në rastin fjalë kemi tatuazhe që e po bëjnë gati. Domethënë është procesi stampimit, i cili printohet masia fikse, pastaj stampohet karbon siç është, siç do ta shikojmë më vonë. Mund të më tregosh disa? Rasin fjallë është një tatuazh që simbolizon, është simboli i tatuazhit është koha, domethënë që simbolizohet me orën. Por është shumë i kërkuar? Është shumë i kërkuar, por që tatuazhi kemi përsëri, domethënë që janë gjitha kërkesat e klientëve, që janë ose janë bazë pritën për domethënë për të dizenjuar. Por që po flasim mbi këtë figurën këtu. Kjo është gati, që stampohet ose printohet më saktë. Procesi vazhdon procesin e stampimit. Do më thonë ju këto i bëni një herë me dorë, me laps, edhe më pas i hidhni në kompjuter. Si procedurë vazhdon domethënë printohet, stampohet në trupin e klientit, domethënë vizatohet, hapet në karbon me dorë. Pastaj vazhdon tatuazhin. Atëherë, pothuajse se figurën e kemi gati. Kjo është nevojshme që të kapet me karbon, kështu siç e thonë është kjo fletë këtu. Që vendosit sipër saj dhe kapet me dorë të lirë. Është krejt për një tatuator është të thjeshtë si proces. Pastaj vazhdon procesi stampimit, i cili stampohet në trupin e klientit. Dhe i mbetet tatuatorit që ta rekomandojnë si tatuazh. Tani Florit do më tregoj procesin e stampimit. Kemi zgjedhur një lule. Okay, kemi zgjedhur dizajnin. Gocën. Procesi i stampimit vazhdon me sterilizimin e lukurës ose. E cila jep markën. Pozicioni është diçka më këtu. Edhe pozicioni është në varësi klientit, ose në varësi gustave të klientit. Por që shpeshë rastë të ndikojnë edhe ne ato idetë tonë që puna të dalë të samë në kemë gjithë si për të cjenje. Procesi është shumë i thjeshtë. Është mja thonë që të respektonë regullat basë. E të zhenjë është gati dhe është gati për nështë.
si u riktheva unë. Çfarë po punon aty? Ne po vazhdojmë të vazhdojmë që kishim për çfarë. Është një trëndafil, është një trëndafil, është një estetik i personali, i fjallit. Në thuaj. Do më tregosh për vështirësit e profesionit, si është ti është një tatuator? Ja, te, ti është një tatuator, është nëse ti është një piktor, për duhet pas parësyrë që tu goma nuk bën punë, pra nëse e vure makinetën nuk aksin pas. Pra është një diçka shumë strikte dhe diçka shumë precize në gjatë punës. Mm-hmm. Nuk ka toleranca gabimit dhe një cera. Disa në kritere, kush janë të profesionit tënë? Janë shumë kritere të profesionit. Një gjitha kryesoria është pasioni dhe arti në vizatim. Pra nëse nuk je artist dhe nëse nuk je pasion në vizanat, është je gjithmonë jashtë kësaj pjese. Mm-hmm. Por të gjithmonë do të vije pak nga brenda, por është kjo është pjesa e kriterit, të gjithë bëhen nëse janë pak artistë. Po, ke mendu, do më thonë, je bërë pishman për rrugën që ke zgjedhur? Apo je i kënaqur? Në asnjë mënyrë. Në qoftë se do kishe një mundësi të ktheje kompas, do ta filloja më herët. Do ta filloja më herët. Nëse do kisha ktheja kompas, do ta filloja më herët. Jo, do bërë pishman në atë mënyrë, çka që ne bëjmë është pasion. Kam dëgjuar që ke marrë pjesë në aktivitete të ndryshme ndërkombëtar. Jemi përfaqësuar në gjithë aktivitetet ndërkombëtare, jemi pjesë. Mund të na thuash më shumë diçka më tepër për një pjesë e Uris, si në Itali, në Francë, në Gjermani, tani në prill jemi në Belgjikë, atë jam kryetar i Urisë. Kryetar i Urisë, po kemi aktivitet më të ndryshme në gjithë kompeticionet së Evropës. Alisi, shumë faleminderit për intervistën, ishte shumë kënaqësi që të njohëm. Shumë faleminderit nga ana juaj, kënaqësia mbetet e imja. Mirë prapë, po mbyllim këtu këtë emision në klinikën e Olsit, bashkë miru pafshim.